Thotimi Diu, a ndjeni kaosin dhe lodhjen edhe duke qenë pjesë e këtij fronti të opozitës po e quaj, meqense përmendëm edhe shifrat që ishin dramatike. Ruajtja e status quo-s së Partisë Socialiste. Edhe pse flitet për 86% njerëz që besojnë se korrupsioni është problemi kryesor. Dhe skandal, 86% janë kundër qeverisë në mënyrën e sjelljes së qeverisë. Por e votojnë sërish. 87% e votojnë sepse alternativa tjetër nuk është palosur. Opozita ka ngelur opozitë e debatit dhe sherrit parlamentar dhe jo raporte me qytetarët. Është opozitë që lidhet me emrat dhe jo me konceptin dhe vizionin dhe idenë se që përfitojnë qytetarët. Pjesa me madhe shqiptare largojnë pa funcish dhe kjo është pjesa që është reaguse kërshi qeverisë, është pjesa kundër qeverisë. Prandaj do fillojnë dhe zvoglojnë numrat e opozitës. Por ajo që më shqetëson edhe njëherë është që ne të kuptojmë që ne jemi një republikë kushtetuese dhe si republikë kushtetuese garancitë nuk i marrim nga individët, e marrim nga respektimi parlamentare kushtetuese, i marrim nga garantimi i parimit check and balance, që se cili pushtet ka autoritet në vetë. Ne kemi sot, është rëzuar dhe sot kemi një republikë kryeministrore dhe prandaj është i drejtë shqetësimi për ta rikthyer parlamentarizmin me gjithë mekanizmat e veta, sepse si Komisioni i Reformës Zgjedhore, që synon që të ia kthejë qytetarëve mundësinë për të zgjedhur parlamentin, si edhe komisionet hetimore janë pjesë e detyrave kushtetuese të parlamentit dhe ky fakt ignorohet e kapet në element anësor. Unë do i marr një gjë, domethënë asnjë nuk po e flet. E di kush është çfarë diskutohet nesër në Kuvendin e Shqipërisë? Lojërat e fatit në Mosgaboj? Absolutisht është minor në raport me strategjin e sigurisë kombëtare. Strategjia e sigurisë kombëtare. Në një situatë si që është kjo sot, geopolitike, rajonale, tjerë, me problematika nga më të mdhaja, të kalojnë parlament, si që ka kaluar e në fundit, me zero diskutime, në për komisione. Si do të kaloj gjithë shka tjetër, ashtu si që kaloj bugjeti, ashtu si do të kaloj marveshje me Italinë. Do të thotë që ne jemi bërë absurd, mund të marim materialet të vleshme apo të pavleshme, copy-paste dhe i kalojmë pa pasur ne si përfaqësues të zgjedhur të paktën bindje se që kanë këto dokumenta, pa i kuptuar, pa i lexuar. Në një debat do të kalosh strategjinë e sigurisë kombëtare nesër për 2 minuta, sepse ka sherr në Kuvendin e Shqipërisë, kjo është absurde. Po përmbajtja e falshme kjo propozitë. Jo, jo vetëm propozitë, edhe një herë. Përmbajtja, nuk e di e keni lexuar, përmbajtja është, do të thënë, në fjalë që fliten në të gjitha, por po të analizosh në thelb ato që janë problemet e rajonit, problemet e Shqipërisë, do të thonë duket sikur janë probleme të një vendi tjetër, jo të vendit tonë. Jo, 30 sekonda. Dhe ajo po unë do ta kap vetëm në këtë prizëm.